Horoskopi ditor, 24 djetor, 2023, Qëndroni për të parë parashikimin e ujëve. Dashi, si shenja e parë zodiakale, kale, thuet se karizmi juaj është mjaft shumë dhe e fuqishëm. Ka krau tjetër, do të jetë vështirë për një partner të dashur të mbaj duar të argjush. Ljargoni nga festimet e kryshlindjeve për shiuar momente intime së bashku. Kjo është koa për të festuar dashurin tuaj Demi, Të punosh si një ekip është kritike për suksesin tuaj. Ndaloni ndjesin si kur keni peshen e botës në supe tuaj, a egzisto një i dashur që mund të thiret për ndim. Delegoni disa nga përgjesit të e mik, apo dhe thjeshti një shok i juaj i cili mund të athjeshtoj këtë pun. Êshtë momenti për të relaksuar. Binyakët Krishlindja është e mbushur me shumë projekte stimuluese të cilat do t'ju japin të e përgëzimë është kënaqësi të gjeni mënyra për të ndihmuar në krijimin e rehatisë së grupit. Nëse jeni mysafir në shtëpinë e dikujt, ofrohuni për të ndihmuar. Nuk ka rëndësi nëse i ndihmoni me perimet apo dhe me shtrimin e dryezës, ju thjesht do t'i kënaqësi ata. Gaforia, dashuria është në ajër. Lëreni partnerin tuaj të mbushë me dashuri. Normalisht, ju jeni ai që punon më shumë për të për të tjerë të ndjenë rehat rezistojnë të undimit për të korrigjuar të afërmit kur nuk po bëjnë punë për kënaqësinë tuaj. Sa më të relaksuar të jeni, aq më lehtë do të jetë për të gjithë së bashku që të argëtojeni. Luani do të ketë një rritje të energjive të cilat në fakt do të jenë të minutës së fundit ndërkohë që po bëhen përgatitjet e krishtlindjeve. Nuk ka rëndësi nëse si jeni duke përgatitur ushqim, duke rregulluar dhomat apo dhe duke bërë dhurata. Trajtojini këto detyra si punë të dashurisë. Luani muzikë festive gjatë punës përfshin janë të të gjithë familjes, krishtindja është koha e durë për të dalë nga rutina e vjetër. Virgjëresha, plotësimi i mangësive të njërive do tjetë zbavitës, ju jeni i bekuar me një intelekt të mprekt, ushtrimi, ju jep një shkëllqim për rheqës për do shtatë për situatat vështira të cilat ju duhet që ti rezistoni. Ka një mundësi që të bjesh në dashërimi një student tjetër, Jo vetëm që do të kënaqeni duke studiuar së bashku, por dhe do ta trajtoni njëri tjetrin si konkurent miqësor. Peshoria. U shkeni dëshirën për të përmirësuar të ardhurat tuaja. Fitimi i aftësive të specializuara do t'ju jap një masë të madhe kontrolli mbi karrierën tuaj. Mendoni me kujdes se çfarë pune ju ngazollen për t'ju uzuar në mëngjes. Kjo, nëse jeni të kënaqur me pozicionin tuaj në vitin e ri, duhet ta shfrytzoni më së miri. Akrepi, një shpërthim energjie ju bën që t'jeni më shumë kohën e duhur për të aktivizuar aktivitetet që ju dëshironi. Kjo është një kohë e mirë dhe e mrekullueshme për t'ju kthyer një projekti. Shkrimi, piktura dhe muzika në botën e artit janë të gjitha ato të cilat ngrejnë shpirtin tuaj. Shigjetari, gjeni një mënyrë për të qenë i dobishëm. Nëse kjo do të thotë të luash me fëmijët e mrzitur apo të, po të përgatitosh ushqimin, bëje do t'i shmang një konfrontimet e tensionuara, një i afrëm toksik e cili kërkon luft, nuk do t'a marra të prejush. Imaginoj një vetë të rethuar nga një fush fort se e cila do jetë të fushishme që divion situata dhe energjit negativa. Momenti bricjapit Të jeshi lumë të duhet të përshëndrojsh plotësish një jetën të, të ndë social shoqërore, puna e gjithmon shtohet për ju në kreshtindje. Tani, disa ditë pushim, kështu që duhet i shfrydzoni ato Plotësisht, merë një pjesë në disa festa, hanë një ushim të shishëm dhe bërë një biseda me miqtë. Nëse dikushë ju propozon një udhëtim, bini dhe akord dhe shkoni. Kjo ndryshimi ritmi do t'jë shtyqë që t'bërë një ndryshime shumë të rëndësishme për rutinën në tuaj. Ujori Keni patur gjithmonë aftësi për të socializuar apo dhe për të qëqëruar me njëres dhe të gjitha sferat e jetës. Kjo aftësi do t'a bëjë mbledhjen e krishtindjeve jashtë zakonisht të këndshme, sa në disa regullat themelore. Mos lejoni, mjësafire të diskutojnë bifen ose politikan. Peshqit, integrimi i traditave të ndryshme në festime tuaja të krishtindjeve do të marrë mirë e në Disa antarë të rinjë të familjes ose soqëris tuaj në fakt do jenë me ndjenjën e shqetsimit. Ata nuk janë të sigur nëse do t'ken një përshtat shmëri me grupin, por që në kre, duke mësuar se si festojnë, mund të kryojnë dhe një mbledhje festive dhe tisil të silë të gjithë se bashku në një frymë harmonie.